Surja e Nur Medinase 64 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit Kjo është një sure të cilën ne e kemi zbritur dhe urdhëruar duke shpalur në të argumente të qarta që ju, tu avini veshin. Laviren dhe lavirin, ta rrihni qdo njerin prej tyre me nga një qind goditje, të mos ju pengoj kur far më shire për të kryer detyre në fesë se Allahut, nëse besoni Allahun edhe ditën e fundit. Le ta shikojnë dënimin e tyre një grup besimtarësh. Laviri mund të martohet vetëm me laviren apo idhujtaren, kurse laviren mund të marë vetëm laviri apo idhujtari. Këto janë të ndaluara për besimtarët. Ata që i akuzojnë gratë ndershme për imoralitet, e pastaj nuk sielin 4 dëshmitar ti rrihni me 80 goditje dhe të mosu apranoni më kur dëshmin Këta janë njerëz nga të restar Përja shtim bëjnë ata që pas kësaj Pendohen dhe përmirësohen Allahu është vërtet falës dhe më shirë plot Nëse një bur e akuzon gruan e ti Pa pasur dëshmitar të tjerë përveç vetes, A duhet të betohet në Allahun Katër herë se thot të vërtetën Dhe herën e pestë të kërkoj malkimin e Allahut ndaj vetes nëse ka gënyër. Ndërsa gruaja, do të kursehet nga dënimi nëse betohet për Allahun katër herë se i shoqi është gënjështar dhe herën e pest të kërkoj zemrimin e Allahut ndaj vetes nëse i shoqi ka thënë të vërtetën si kur të mos ishin mirësia dhe mëshira e Allahut nda jush, si dhe fakti se a i është pranu si pendimit e i urt, dënimi i ti do të shpejton te. Me të vërtet, ata që shpifën janë një skot për e jush. Mos e qua atë si të keqe për ju, për kundrazi, kjo është mirë për ju. Qdo njeri prej tyre do të dënohet për atë që ka bërë, kurse atë që ka shpifur më shumë e pret një dënim i madh. Kur e dëgjuat këtë përgojim, përse besimtarët dhe besimtarët nuk menduan mirë për njëri tjetrin dhe të thoshin: Kjo është shpifje e qartë. Pse nuk sollën për këtë katër dëshmitar? Meqen nuk sollën dëshmitar, ata janë gënjeshtar para Allahut. Si kur të mos ishte mirësia e Allahut nda jush, dhe mëshira e ti, në këtë botë dhe në tjetërën, me siguri do t'ju godiste dënimi madhë për atë që bëtë. Ju për cilnit me gjuhët tuaja, dhe flisnit me gojët tuaja dishka për të cilën, nuk ishi djeni. Ju këtë e mernit për gjëtë letë, por para Allahut, kjo ishte një shkelje e madhe. Përse kure dëgjuat për gojimin nuk thatë, nuk ka hije për ne të flasim për këtë. Ti që ofsh o zotë, Kjo është shpifje e madhe. Allahu ju para lajmëron që të mos përsërit një kur më diçka të njashme nëse jeni besimtar. Allahu ju shpjegon shpalljet Se Allahu është i urt i gjithdishëm Ata që duon të përhapen shpifjet e turpshme ose i moraliteti ndërbesimtarët I pret një dënimi dhemshëm në këtë botë dhe në tjetërën Allahu i di të gjitha e ju nuk i dini Si kur të mosishin mirësia dhe mëshira e Allahut nda jush, si dhe fakti se aji është i but e mëshirues, dënimi i ti do të shpejton te. O besimtar, mos ndish një gjurme të djalit, kush ndjek gjurme e djalit, do të nzitet nga aji të bëj vepra të këqia e të shëmtuara. Si kur të mos ishte mirësia e Allahut nda jush dhe mëshira e ti, as kush nga ju nuk do të ishte pastruar kur prej gjunaheve. Allahu pastron atë që dëshiron vet. Allahu i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju, të mos betohen se nuk do t'u japin të afërmve, të, të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. Leti falin ata dhe të mos u amarin për keq. Vall, a nuk do doni ju që t'ju fal Allahu? Allahu është falës e mëshirë plotë. Vërtet, ata që përgojojnë gratën dërshme, zemër dëlira e besimtare, janë të malkuar në këtë botë dhe në tjetërën, për ata ka dënim të madhë. A të ditë që do të dëshmojnë kundër tyre, gjuhët, duart dhe këmbët e tyre për qëfar kanë bërë, Allahu do t'ju shpagoj dënimin e merituar dhe ata Do të Tamarin se Allahu është e vërteta e qartë. Gratë e pandershme janë për burrat e pandershëm dhe burrat e pandershëm janë për gratë e pandershme. Gratë e ndershme janë për burra e ndershëm dhe burrat e ndershëm janë për gratë e ndershme. Ata janë të pastër nga shpifjet që thuhen kundër tyre dhe do të falen e do të kenë një shpërblim bujar në xhenet. O besimtar, mos hyni në shtëpitë huaja pa marr leje e pa i përshëndetur banuesit e tyre. Kjo është më e mira për ju. Ndo shta, do t'ja vini veshin. Nëse atje nuk gjeni as kënd, mos hyni deris ju lejohet, e në qoftë se ju thuhet, kthehuni. Atëherë, Kthehuni. Kjo është më e mirë për ju. Allahu e di se çfarë bëni ju. Nuk është gjuna për ju nëse hyni në godinat e pabanuara, të cilat ju shërben për diçka. Allahu e di ç'tregoni ju haptazi e çfarë fshihni. Thuaj ju besimtarve që të ulin shikimet e tyre nga e ndaluara dhe të ruajnë nderin e tyre nga mardhënjet e jashtë ligjishme kjo është më i mirë për ta. Me të vërtet, Allahu është i dijshëm për atë që bëjnë ata. Thua ju besimtareve që të ulin shikimet e tyre nga endaluara. Të arruajnë nderin e tyre nga mardhënjët e jashtë ligjishme dhe të mos i shfaqin stolit e tyre, përveç atyre që janë të dukshme. Letim bulojnë krahëroret me mbulesat e tyre të kokës, dhe të mos u ashfaqin stolit e tyre, përveç se bashkëshortëve të tyre, ose babalarve të tyre, ose vjehërve të tyre, ose bijve të tyre, ose djemve të bashkëshortëve të tyre, ose vëlezërve apo djemve të vëlezërve të tyre, ose djemve të motrave a grave të tyre, ose atyre që i kanë në nëzotrim si sklave ose shërbëtorve që nuk kanë epsh ndaj femrave apo fëmijëve që nuk i dinë ngacmimet e femrave. Edhe të mos i rrahin këmbët për tokë në mënyrë që të mos duken stolitë e tyre të fshehta. Të gjithë ju, o besimtar, kthehuni tek Allahu të penduar që të arrini shpëtimin. I martoni të pamartuarit dhe të pamartuarat ndër ju, si edhe sklevrit dhe sklavet tuaja, që janë besimtar të ndershëm. Nëse janë të varfër, Allahu do t'i begatoj ata me dhuntin e ti. Allahu është i gjerë në mirësi dhe i gjithdishëm. Ata që nuk kanë mundësi për martes, le të përmbajnë veten, derisa Allahu t'i begatoj me dhuntin e ti. Ata sklever që gjenden në pushtetin tuaj, e që kërkojnë të lirohen me shpërblim, dhe ju kërkojnë akt të lirimin, u a jepni, e nëse e dini që janë të mirë, jepuni diçka nga pasuria juaj të cilën ju ka dhuruar Allahu. Mos i detyroni sklave tuaja të bëjnë kurvëri, që të arrini ju dobi për të përkohshme të kësaj bote, nëse ato dëshirojnë jetë të ndershme, nëse ndokush i detyron ato, Allahu do të jetë falës dhe më shirë plotë për tokë ne ju kemi dhenë juve shpaljet të qarta. Shembuj nga jeta e atyre që kanë kaluar para jush dhe këshila për ata që i frikësohen Allahut. Allahu është drita e që dhe e tokës. Drita e ti shëmbëllen me atët e një kamareje në të cilën dodhet një lambë. Lamba është në një kristal, kurse kristali është si një yll i shndritshëm. Ajo, lamba, ndizet nga druri i bekuar i u lirit, as lindor, as përendimor, ndërsa vaj i saj, shkelqen edhe pa e prekur zjarri. Dritë si për dritës, Allahu u dhëzon drejt dritës e ti këtë doj, dhe para shembujt për njerëzit. Allahu është i dishëm për qdo gjë. Në gjamit që Allahu ka urdhëruar të ngrihen, e të përmendet aty emri i ti, A të e lavderojnë në mëngjes dhe mbrëmje njerëz të cilët shqit blerja nuk i pengon për të përmendur Allahun dhe të cilët falin namazin dhe japin zeqatin dhe të cilët kanë frik nga dita e kiametit kur zemrat dhe shikimet do të jenë të shqetësuara. Këta shpresojnë që Allahu t'i shpërblej si pas veprave më të mira që kanë bërë e t'u ashtoj dhuntin e ti. Allahu i jep kujt të doj pa logari. Sa për ata që nuk besojnë, dhe prat e tyre janë si mirajji në shkretë e të cilin i etshmi e kujton për ujë, por kur arrin të ka i vend, nuk gjenas gjë. Aty do të hasë në dënimin e Allahut, i cili ja paguan logarinë e ti të plotë, se Allahu është i shpejt në logarinë. Ose janë si erësirat në dedin e thellë, të cilat mbulohen nga dalgët që ngrihen njëra mbi tjetrën, duke pasur si për tyre rejt. Shtresa erësire njëra mbi tjetrën, aqë sa kur e nëzirë dorën në e vetë, njëri u pothuaj se nuk e shefare atë. A i, të cilit Allahu nuk i jebë dritë, nuk do të gjejë më dritë.